إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Dërguar shikues, selam aleikum. Jemi përsëri në këtë ditë xhumaje për transmetuar hutben e xhumas. Jemi në xhamin Dina Hoxha, në xhamin qendrore të Shqipërisë, ju tashmë të Tiranës, ju tashmë njihni Hoxhën Hatibin Ahmet Kalaja. Ai do të mbajë një hutbe interesante me temë jeta jote. Uroj që kjo hutbe të jetë e këndshme dhe dobishme për gjithë ju. Ya Ridu ya Hadiyatan min Rabbina al-Khalla Anta alladhi tab'athu fina nashwat al-mushtaq Ya Ridu ya Hadiyatan min Rabbina al-Khalla Anta alladhi tab'athu fina nashwat al-mushtaq Ya Ridu ya Hadiyatan min Rabbina al-Khalla أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit, Allahun xhallal xhelaluhu, Zotin e vetëm të vërtet, e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahut i lutem që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e vetëve dhe e veprave tona, cilindo që Allahu udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta humbë prej saj, dhe cilindo që devion udhën e drejtë, nuk mund ta udhëzojë tek e drejta askush tjetër përveç Allahut xhallal xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu vesselam ishte rob i Zotit, njëri dhe njëkohësisht i dërguar i Allahut, mirësitë, bekimet, paqja, shpëtimi, vlerësimet më të mira të Allahut xhallal xhelaluhu qofshin mbi të dhe mbi të gjithë pasuesit e tij deri në ditën e gjykimit. I madhë i Zotë, Allahu në Kur'an, ju drejtohet muslimanëve kur thotë, o ju që keni besuar, friksojeni Allahut, ashtu si që meriton ai të friksoheni, dhe se vdekja mos t'ju gjejë vetëm se duke qenë musliman të mirë dhe të vërtetë. Gjithashtu i madhë i Zotë apelon mbar njerëzimin në Kur'an kur thotë, o ju njerëz, friksojeni Zotit i cili ju krijoi prej një njeriu të vetme, dhe vetëm, dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij, Dhe prej këtyre të dy bashk, i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra, friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni dhe kërkoni mes njëri tjetrit, ruajni lidhjet e gjakut, ruajni farefisin tuaj, e dijeni se Zotin e keni mbi ju, mbi qyrës. Gjithashtu i madhi Zot, Allahu na drejtohet neve muslimanëve kur thotë, o ju që keni besuar, friksojeni Allahut, flisni mirë, flisni drejtë, Se kështu Zoti do t'u afal gjunahet e do t'ju mundësoj që vazhdimisht të bëni vepra të mira,
kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij Muhammedit alayhi salatu wasalam, padyshim që ka fituar lumturinë e vërtetë, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Endim, fjala më e mirë dhe më e bukur dhe më e mrekullueshme dhe më e sigurt është fjala e Allahut në Kur'anin famëlar. Udhëzimi më i mirë për mbar njerëzimin është udhëzimi që ndoqi dhe udhëhoqi dhe skicoi me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fe, bidatet, çdo bidat është humbje dhe çdo humbje përfundon në zjarr të xhehenemit. Allahu t'i lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që për ne të gjithë pa përjashtim ta bëj haram zjarrin e xhehenemit. O Allah, o Zotë i gjithësisë, gjithë këtë përkushtim dhe gjithë këtë adhurim e bëjmë se shpresojmë në xhenetin tënd dhe i friksohemi zjarrit e xhehenemit. Prandaj o Zotë, bëje për ne, për gjithë ne pa përjashtim, haram zjarrin e xhehenemit. Amin. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, zakonisht njerëzit kur vjen fundi i vitit, ndër të tjera përjetojnë të dy momente interesante. Momenti i parë është momenti i llogarive. Gjithë secili për njerëzve mundohet që në fund vitit të shohë llogarit, punët, borxhet, çfarë ka për të marrë, çfarë ka për të dhënë, çfarë duhet të shlyej, cilat janë detyrimet që ka e kështu me radhë. Sepse fundi i fundit po i vjen vitit dhe po mbyllet viti i tij, për këtë arsye do që të jetë sa më i qartë për çfarë ka bërë dhe se si do ta nisi vitin e ardhshëm. Dhe kjo është normale, dhe kjo është njerëzore, dhe kjo është një gjë për cilën Islami na ka mësuar që jo vetëm duhet presim fundin e vitit për të parë se ku jemi në punën tonë me Zotin dhe në punën tonë me njerëzit, po njeriu duhet ta kontrollojë veten e tij vazhdimisht se si i ka punët me Zotin dhe se si i ka punët me njerëzit. Momenti i dytë interesant që përjetojnë njerëzit në momentet e mbylljes viteve është gëzimi, gëzimi i tyre se thonë ja, po mbyllet një vit më shumë, futemi në një vit tjetër. Kështu që edhe mosha arritet, njeriu gëzohet se e zuri edhe një vit tjetër. Mirë po, njeriu harron domethënë se këto vitet ndrohen, po diçka po ecën faktikisht. Është jeta e njeriu, ajo që po ecën. Dhe njeriu me dashje apo pa dashje, me dëshirë apo pa dëshirë, po i afrohet momentit që quhet ejel. Për cilin i madhi Zot thotë, fa idha ajaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Po erdhja e momenti i fundit e xheli, që përdoret edhe në gjuhën shqipe si fjalë, po erdhi e xheli, njeriu as nuk mund ta afrojë, as nuk mund ta largojë. Është i shkruajt për të madhët Zot, dhe këto ditët që neve na ikin apo muaj që na ikin apo vitet që ne përcjellim njëra mbas tjetrës, nuk janë gjë tjetër vetëm se një garim drejt atij fundit. Si më thënë, ne jemi vendosur përballë një gare të madhe ose në një garë të madhe, në një maraton që quhet maratona e jetës. Dikush e arrin më shpejt finishin dhe dikush e arrin më vonë. E rëndësishme është që gjithë jemi në rrugën drejt një finishi i cili e ka emrin e xhel. Kështu që do të ishte shumë mirë që njeriu të kuptoj se me lëvizjen e viteve, po lëvizën dhe po ecën lënda më rëndësishme dhe kapitali më i shtrejt dhe gjëja më e shenjtë që Zoti i ka dhënë njeriu në këtë botë, jeta e tij. E di o robi Zotit se kjo jetë të jepet mundësia për të vetëm një herë. Nuk ka dy mundësi, as tre mundësi, as katër mundësi, s'ka, ajo është një herë tjetër kjo mundësi. Për këtë arsye, mundohu që ta shfrytëzosh maksimum për mirë, përpara se të vijë një moment që do të thuhet ishte
Zoti e mëshiroft, Zoti e fal. Kemi pasnit me filonin, Zoti e mëshiroft, Zoti e fal. Dhe gjithçka të kalon dhe ti je vetëm me Zotin tat dhe me punët e tua. Përgatitu për momentin kur gjithçka do të kthehet, edhe gruaja jote do të kthehet, edhe fëmia jote do të kthehet. Edhe mami dhe babi do të kthehen, nuk rrin dot me ty atje ku do të lejnë. Vetëm një gjë është e garantuar që do të rrinë me ty, puna jote. Puna jote. Ke bën mirë, do të kesh aty në varg një shok të mirë, i cili do të rrinë me ty deri në ditën e gjykimit, e s'ke për të mërzit kurrë. Pavarësisht se njerëzit këtu në dynja, mbi varr apo në shtëpi, qajnë dhe lotojnë apo mërziten, ti je në rahatlik. Ose puna jote e keqe, që pavarësisht se ndoshta njerëzit këtu në dynja gëzojnë dhe kanë hare dhe janë flumturuar me largimin tënd, ti faktikisht e vuan atë që ti ke bërë në këtë botë. Për këtë arsye, ka thënë me drejt ai burri moçëm, kur tha, lejse lil mar'i darun ghajra alladhi hua baniha. Njeriu nuk mund të jetojë në shtëpi tjetër përveç se shtëpisë që ka ndërtuar vetë. Fa in banaha bi khairin fa taba baniha wa in banaha bi sharrin fa khaba baniha. E nësa të shtëpi e bën të mirë dhe të bukur, lumë për atë që e ka bërë dhe lumë për atë që do të jetojë në shtëpi. E nësa atë shtëpi nuk e ka bërë të bukur dhe të mirë, mirë për atë që e bëri dhe mirë për atë që do të banojnë të, shtëpia jote e vërtet, poeti këtu ka për qëllim shtëpinë e vërtet. Jo shtëpinë e rrem. Shtëpia e vërtet e njeriu është shtëpia e varrit të tij. Ndërsa shtëpia e kësaj bote është i bjerë plani, bëhet rrugë, e trashëgon trashëgimtarët dhe nuk ka garancinë të mund bëri një tërmet apo diçka tjetër. Edhe nëse e gëzon gjithë jetën tënde dhe pastaj se merë do të me vete në varë. Dhurata më e mirë dhe më e mrekullueshme që Zoti i ka bërë gjithë se cilit për nesh është ta jetoj jetën në kësaj bote. Pastaj, menaxhuesi i kësaj jete është njeriu. Zoti, njeriu të ka bërë të qarë, gjithë shka. Wa hedejnahum në gjdejnë. Njeriu të kemi bërë të qarë të dyja rrugët. Falaqtaha me l'aqabe, wa ma adrake me l'aqabe, fakurakabe, au i ta'amun fi jomin dhi mesgabe, jetimen dha mëkrabe, au miskinen dha mëtrabe, të mëkamne min e ledhina amenu, wa të wasau bil sabri, wa të wasau bil mërkhame. Ne njeriu të bëm të qartë të dyja rrugët, e nëse njeriu u vu për balë të rrugëve, a i nuk ka alternativ tjetër, ose do të marri rrugën malore të vështirë, ose do të marrë rrugën që është dyshezë dhe e lehtë. Ajo rruga e vështirë, faktikisht duket e vështirë, po kur njeriu e bën pjesë të jetës së tij, bëhet normale dhe kthehet normalitet, madje njeriu nuk mund ta jetojë jetën dot pa të. Po në sytë të dikujt tjetër duket shumë e vështirë. Për këtë arsye, punët e xhenetlive për xhenetlit janë shumë të lehta dhe nuk shtyhet jeta pa to. Dhe punët e xhehenemlive për xhehenemlit janë tepër normale dhe të lehta dhe nuk shtyhet jeta pa to. Punët e xhehenemlive për xhenetlit në këtë botë janë shumë vështira dhe punët e xhenetlive për xhehenemlit në këtë botë janë shumë vështira. Ma minkum min ahadin illa qad kutiba lahu maq'aduhu min al-jannati aw an-nar. Nuk ka njeri për jush që Zoti mos ta gjej shkruajt vendin se ku e ka në xhenet apo në xhenem. Fa qala rajulun ya rasul Allah. E bi'ilmi Allah. Fa dikush o pejgamberi Zotit, si na e ka shkruajt Zoti vendin për në xhenet apo në xhenem? Me dijen e Zotit apo me atë që do të bëjmë ne? Qala bi'ilmi Allah. Fa pejgamberi me dijen e Zotit. Dija e Zotit është absolute, nuk i njën kufi, as nuk mund kufizohet. Kale bi ilmi Allah, tha me dijen e Zotit. Kale i dhen, felim el amen, tha u pejgamberi Zotit, nëse puna është kështu,
që na pas shkruajt Zoti, sa jetë gjatë punë. Atë pse njerëzit duhet punojnë? Pse ne duhet lodhemi? Pse ne duhet provohemi? A është kurdë apo? A ka marr fund? Ka marr fund. قال اعملوا فكل ميسر لما خلق له ju punoni se gjithë se cilit në këtë bot do t'i lehtësohen punët për vendin në të cilin ajo është krijuar. Kush është prej xhenetlive në këtë bot i lehtësohen punët e xhenetlive, se ka problem namazin, se ka problem sabahun, se ka problem abdesin, se ka problem agjërimin, i jepet me po dhikër gjithë ditën, lexon Kur'an, rilargohet harameve, e ka shumë të lehtë. Nërsa i që është kryu për xhehenem, punë të xhehenem live i ka shumë të lehta. Zdo me e ditë se ka diçka që ka emrin namaz, thotë që janë të budallëj që morin abdes, ditë, ftohë, dimni, qohën, pikë mjesit, e marin abdes e falen, që janë të njërë që rinë pa hongër 18 orë në ditë, në kulmin e vapës, nuk e kupton jetën e ti që po t'ungullet diku me e pi kafe, mos ta ketë dhe i teke me e shoqëru, sepse të bëmë mirë për zemër, ka thonë doktori. Nuk e kupton jetën e ti normale në qofë sa i, shkom diku, mos bëj x apo y apo z haram, edhe i është lehtësu kjo punë. Tha për nga mirë sa zemë i amelu, fe kullun mu jesërun li ma khulli kala ju punoni, se gjithë se cilet i madhi Zot ka për t'i lehtësuar dhe e punët për vendin në të cilin është krijuar, dhe rallë herë pejgamberi s.a.s.m. kur ka folë, është argumentu, dhe në këtë rast pejgamberi Zotit s.a.s.m. u argumentu me Kur'an dhe tha, a nuk e keni dëgjuar se si ka thënë Zotit u Kur'an, fa emma men a'ta, wa teqa, wa sardaka bil husna, fa se nu jesiruhu lil jusra, wa amma man bakhila wa staghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. A nuk e keni dëgjuar tha Zotin që thot në Kur'an, kush e beson të vërtetën e ardhur nga Zoti i tij, kush tregohet i devotshëm ndaj Zotit të tij, kush jep prej të mirave që i ka dhënë Zoti i tij, ne atij do t'ja lehtësojmë që në këtë botë të jetë vepër mirë, ka thënë Zoti. Ndërsa ata të cilët e përgjështruan të vërtetën e ardhur nga Zoti i tyre, rebeluan nga rruga e Zotit të tyre dhe u treguan dorështënguar nga e që u ka thonë Zoti i tyre, do t'u alehtësojmë atyre të vështirën, do t'u alehtësojmë të letën, do më thonë xhenetin në këtë botë, do t'u alehtësojmë të vështirën, do më thonë xhehenemin në këtë botë. Kështu që ti ke mundësi sa je gjallë me pa se ke sy për qabë apo s'ke sy për qabë. Ke mundësi me kuptu në këtë botë. Nëse ti je i sinqert me Zotin tatë, nëse ti mundohesh me sinqeritet për Zotin tatë, ti mund të kuptosh në këtë botë dhe Zotit ti je pëshenjat në këtë botë. Për këta është jo robi Zotit, shfrytëzoje këtë mundësi që t'ka dhënë Allahu që quhet jeta jote. Kjo jetë mund bëhet sebeb për dikë që të përfundojë në Firdevs, Zotin e bëhet gjithë dhe paprejështi për banorëve të Firdevsit. Dhe jeta e kësaj bote mund bëhet për dikë tjetër sebeb që të përfundojë në Sakar, në fund xhehenemit, Zotin e rujtë për zjarë e xhehenemit, gjithë dhe paprejështi. Prandaj, i menquri dhe i urti është ai cili nuk vjen për para Zotit të ngjykimit dhe thot, o Zot, po ma jep dhe i herë mundësin. Po shkoj puna deri aty, s'ka më këthi, nuk thehet më kush, nuk jepet më mundësia. Prandaj, bëj llogaritë në këtë fund viti, ashtu si që bëmë logarit e punës, jetës, biznesit, halëve familjare, bëj njërë logarit e vetë e statët dhe tujore, po me Zotin tim ku janë. Ke borgje për shlyrë nga i Zotit tata po janë? Ke hynë borgjë?
i ke hak haqe ndaj Zotit që s'ke shlyer. Nëse njerëzit sot reflektojnë për dynjanë tyne, për të parë se ku janë dhe se si janë, ti reflekto për ahiretin tënd. Kjo nuk do të thotë që mos reflektosh edhe për punët e hallit të dynjas. Po po them, shfrytëzoje me që je duke bërë punë për punët e dynjas, shfrytëzoje mundësinë që po të jepet që ti thosh ku jam unë me Zotin tim, sa e kam kënaqur unë Zotin tim, ku jam unë në punët e mia me Zotin tim, sa herë kam të ikaluar caqet që ka caktuar Zotin im, se një ditë pa dyshim do të dalim për para ti. Nëse e besoj, do të dalim për para ti. E nëse nuk e besoj, thejmë ashtu si shta njoni, letë më hedhi, u tha, në kanal. E dikush tjetër tha, letë më hanë qenët. Po patë tha botë tjetër, mu tha letë më hanë qenët. Edhe e kanë gjithë mësë disa javësh, trupin e ti këshin gjithë qenët nga varë i ti, dhe po ja hanin qenët trupin. Dhe kjo është ngjarje që ka ndodhur në kavajë. Dhe transmetuesi i ngjarjes është në mesin tonë. Dikush tha, po padin po tjetër tha mulet në hanë qenët. Edhe me të vërtet, ashtu ndodhi. Ai që ka besimin në Zot dhe beson se Zoti është absolut, fuqia e tij është absolute, pushteti i tij është absolut, vullneti i tij është absolut, ai po qes Zot, çfarë problemi ka që ta kthej edhe një herë njeriu? Nëse është Zot, se ka problem me pjesë. A, nëse nuk ka Zot, atëherë thuj, zgjidh, qend ose kanali. A më në qofë se ka Zot, Zotit ka thënë, se një ditë do t'i ringjallin prapë. Dhe do t'dilni për para Zotit me dhonë llogari. Për këta është një madhë Zot më shumë ti që trajton në Kur'an, trajton çështjet e Zotit dhe si duhet besuar Zotit dhe kush është rruga që e çon njeriu tek Zoti, ose do të trajtoj botën tjetër ahiretin. Që njeriu të kuptoj se jeta e kësaj bote nuk është gjithçka. Jeta e kësaj bote është një moment kalimi. Ashtu si që ishim në botën e shpirtrave dhe erdhëm në barkun e nonës, dhe ashtu si që ishim barku në nonës dhe kalun këtu ku jemi sot, do të kalun në një fazë tjetër që quhet jeta e varrit, aty do të rrimë në një kohë caktuar, pastaj do të vinë një moment tjetër që do të dalim nga jeta e varrit, për të dalë për para Zotit me dhonë llogari, pastaj do të kalun këtë atë fazë, do të kalun mbi urën e siratit, për të shku në xhenet, Zotin apo për xhenetlive, ose për të përfundu zjarën e gjehenemit, Allahu të lutem që të nërruhet gjithë dhe pa përjashtim nga zjarën i gjehenemit. Allahu më gëfir li minin e minat, el ahja i minhum, o el emuat, o Allah, o Zotë i gjithësis. Fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë për i tyre o Zotë, dhe fali ata të dashurit tanë, vlezrit tanë, miqë tanë, që kanë ndruar jetë prej besimtarve, ose prej besimtarve të çdo kohë dhe çdo vendi qofshin. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojeni Allahut falje në këto momente, se janë momentet më të vëra ku njeriu mund t'i lutet Zotit dhe mund të kërkojë falje Zotit gjithsesi. محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلنرم الله جل جلاله برميرسيت ذبغتيتتي
Bekimet, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi dashurin e tij dhe të përzgjedhurin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret që mundohen të ecin në gjurmët e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, jeta e kësaj bote është një moment ku njeriu mund të përjetojë të mirësi dhe begati, po është edhe një moment në cilin njeriu mund të sprovohet dhe mund të përjetojë situata tepër të vështira. Në të dyja rastet, një lidhje e mirë me Zotin dhe një lidhje e fortë me Zotin e bën njeriu që të jetë i ekuilibruar atëherë kur i ndodhin mirësi, në mënyrë që lumturimi apo gëzimi i tij mos jetë i marr, po që e bën njeriu të ekuilibruar edhe kur i ndodh një fatkeqësi apo sprov apo hall, në mënyrë që hidhrimi i tij mos jetë i marr apo të jetë i atill që ta bëjë njeriu me smundje apo me stres apo me depresion, sepse fundi i fundit muslimani beson se çdo gjë është në dorën e Zotit. Dhe çdo gjë është e menaxhuar nga Zoti i gjithësisë, dhe se çdo gjë që ndodh për një urtësi që ai e di, po ne nuk e dim, ndoshta ne mund ta zbulojmë këtë urtësi të Zotit mas 20 vjetësh apo mas 30 vjetësh, apo ndoshta këtë urtësi të Zotit ne nuk e zbulojmë fare hiç, po e zbulojmë botën tjetër dhe e kuptojmë sa fort na paska dash Allahu me këtë gjë që na ndodhi, pavarësisht se planet e jetës u prishën. Po ne nuk i dim urtësitë e Zotit. E Zoti është ai i cili e menaxhon gjithçka dhe jetën e gjithë secilit prej nesh. Për këtë arsye, i prej atyre njerëzve që kur e thon atë shprehjen e mrekullueshme që na ka mësuar pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam, raditu billahi rabba o bil islami dina o bil Muhammed sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, ta thush këtë fjalë me gojë, po përpara se ta thush me gojë, ta ndjesh me shpirt. Jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim. Dhe kur thua jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, do të thonë jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, Zot me kuptimin e plotë të fjalës Zot, që do të thotë menaxhon, rregullon dhe përkujdeset për gjithçka që ka të bëjë me mua. Jam i kënaqur me Zotin, me Allahun si Zotin tim. Jam i kënaqur. Çfarë do të bëj ai me mua? Jam i kënaqur. Sa i di më mirë se sa unë. Si kur ta dinte njeriu të ardhmen e jetës ti, nuk do të kishte zgjedhë jetë tjetër përveç asaj që po jeton. Që Zoti i Madh ka dhënë atë që është më e mira e mundshme dhe më e dobishmja, pavarësisht se shumë prej nesh këtë nuk e kapim dot. Jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, menaxhuesin, rregulluesin, kujdestarin, edukuesin, të adhuruarin tim. Jam i kënaqur me Islamin si feja dhe besimi im, pra si rruga e vetme dhe mënyra e vetme që mund ta çojë njeriu tek Zoti i gjithësisë. Sepse alternativat në treg janë të shumta, po është problem se është mall fallco, ndërsa Islami është i ruajtur dhe i garantuar nga Zoti i gjithësisë. Sa herë që ka tentuar dora njerëzore të futet në një çështje të Islamit, Zoti i Madh atë dorë e ka paralizuar dhe atë mendje e ka tharë, dhe s'ka mund në njëherë në historinë e njerëzimit që produkti njerëzor të futet në fenë dhe në besimin islam. Në momentin që është futur situata dhe në rastet të saktuara, ka prodhuar vetëm se një jo islam dhe ekstremizëm Zoti i Madh. Jam i kënaqur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dërguar nga Zoti, pra si njeriu i cili u përzgjodh nga Zoti për të qenë etaloni
shembulli për mënyrën se si njeriu mund të menaxhojë adhurimet dhe për mënyrën se si njeriu mund të menaxhojë jetën e kësaj bote, sa i burrë nuk ishte thjesht një pejgamber që do të thotë të mësojë njerëzve se si të adhurojnë Zotin, pa ishte shembull i gjallë me jetën e tij dhe me veprën e tij në çdo situatë jetës tënde mund të kërkosh në jetën e tij dhe të dish se si të menaxhosh situatën dhe rastin, mirë po, a ka njerëz që din se si ta kërkojnë një gjë të tillë, pavarësisht sa nuk është larg, me një studim, me një lexim, me një hulumtim, arrihet lehtë, mirë po, ka nevojë për përpjekje dhe për mund. Lutë Zotin e Madh që na bëjë për atyre njerëzve që të jemi me shpirt të kënaqur me Allahun si Zotin tonë, me shpirt të kënaqur me Islamin si fenë dhe besimin tonë, dhe me shpirt të kënaqur me Muhammedin alayhi salatu wasalam si dërguarin e zgjedhur të Zotit dhe fulën e profecisë për ne dhe për mbar njerëzimin. Lutë Allahun Zotin e gjithësisë që na mundsoj që këtë mundësi të mrekullueshme që na ka dhënë Zoti në këtë botë, jetën tonë ta shfrytëzojmë në maksimum për mirë. Amin. Në mbyllim të hutbe xhumaje, duke qenë salavate dhe selame me dashurinë e Zotit dhe dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wasalam, se i madhi Zot Allahu në Kur'an ka thënë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi, ya ayyuhalladhina amanu" Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma izza al-Islam wal muslimin, واخذل اللهم الشرك والمشركين اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين او الله زوتي جسيس لارسوية إسلام دل مسلمانوت او الله زوتي جسيس بوشتروي دل شكاتروي اتا تسيلت لفتوين إسلام دل مسلمانوت قوش دو چوفشن اتا دل سا دو چوفشن اتا سنه بسوين او زوتيون ستيت خفوشيشن دل جد فوشيشن اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشدٍ يعز فيه أهل طاعتك ويضل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر أو الله زد جثسيس بيت نعمتنا محمد عليه الصلاة والسلام تنبزدروا يميرا توردروا برتمير تندروا من الكيشة تندروا ذات بلرسوا ونفتصيلة بلرسوا ذا رسبكتوا الفين ذا بسيمين اتويبه بفندي مريتوار اتويبه تصيلت tuam të zhvërsojnë apo për ulin fenë dhe besimin. Allahumma gjallë gjemëra në hadha gjemëra në rëhuma wa të farruka në ba'dahu ma asuma. Allahumma la të gjallë fina wa la ma'na shakirë wa la mahuma. O Allah, Zotë Gjësis, bëje këtë të bim njerëzish sot në të ditë gjumaje të falur dhe të mëshiruar. O Allah, Zotë Gjësis, mëslërë në mesin tonë njëri që ka halë, brejnë apo shqetsim pa jazil dhe pa jadon kurimin, o Zotë i Gjithësis. Allahumme la të gjallë fina, o la ma'na shakijen, o la mëhumma. O Allah, Zotë i Gjithësis, na mundëso që në mesin tonë mos ketë njëri që ti nuk e ke falë dhe nuk e ke më shiruar. Allahumme la të da'lëna fi hadhe lë meqami, dhëmben illa gëfarte, o la hëmmen illa farrëgjte, o la mëridhan illa anafejte, o la mubtelen, illa anfejte. O Allah, Zotë i Gjithësis, mos lërë në mesin tonë sot njëri që është i smurë, pa shëruar. Mos lërë në mesin tonë në Zotë njëri që ka halë, apo brengë, pa jazidat i halën dhe brengë në që ka. O Allah, mos lërë në mesin tonë njëri që ka në i borgë, pa e ndimua Zotë që të ashtrysh këtë borgë. O Allah, mos lërë në mesin tonë njëri që është i varfër, pa e pasuruar. E mos lërë në mesin tonë, o Zotë, dike që është i pasur, pa e pastruar. O Allah, o Zotë, Gjithësis, në falë neve, dhe gjithë muslimanët dhe muslimanët, ata që janë gjallë për tyre, dhe ata që kanë ndruar jetë. U leze besimtarë dhe motra besimtare, sot do t'ju lej një porosi
që të bëni lutje për tre persona. Dikush që nuk ka lënë analizë pa bërë dhe se kanë gjithë se çfarë ka. Dhe dikush tjetër që ka thënë thuj musliman vë të lutën për mu, dhe dikush tjetër, një motër tjetër muslimane, e cila ka pas dështimet njës pas njëshme, dhe ka thënë që mi thonë musliman vë të lutën për të, kështu që një lutën të uja sot mos e haronit të njërës, se njërësit me ndojnë mirë për ju. E ndoshta në mesin tonë, ka njërës atil që Zotit ju përgjigjet lutjes të në. Zotit ishtë problemet mirë, أقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون محمد رسول الله Cili ishte mesazhi kësaj hutbe për ju? Çdo njeri arrin të mos kuptoj veten e tij, po arrin edhe të bëj llogarit për veten e tij. Prandaj çdo njeri duhet arrit të bëj llogari për çdo gjë që arrin të bëj nga fillimi i vitit deri në fund vitit. Prandaj edhe sot hoxha arriti të flas shumë bukur sepse po afrohet fund viti dhe gjithë secili nga ne arrin të festoj fundin e vitit. Por ne duhet bëjmë diçka tepër më të madhe, të bëjmë llogarit ndaj vetes tonë për këtë fund vit. Çfarë kemi bërë nga fillimi i vitit deri në fund vitit? Kjo ishte gjitha. Faleminderit. Atëherë, dy fjalë të shkurtra për hutbën e kësaj xhumaje. Mendoj se hutbja është një lloj reflektimi që bëhet xhamatit gjatë gjithë ditëve të javës për rëndësinë e jetës dhe për rëndësinë e punëve të mira që të bëjë njeriu ku të përballohet me dhënë llogari tek Zoti mbasi të vdesë. Dhe gjithë, besoj gjithë hutbja dhe gjithë e gjithë feja islame sillet rreth kësaj çështje, me fjalë, punë të mirë që të bëjë njeriu, bindja ndaj Zotit, largimi nga ato që Zoti ka ndaluar, të qenë një model i mirë, të qenë një shembull i mirë, të qenë një dobishëm shoqëri që kur përballet me vdekjen dhe kur shkoj para Zotit me llogari, të ketë garantuar diçka në kuptimin që ketë një punë të mirë që të paraqesë Zotit, me shpresë se Zoti do ta falë këtë njerëz më tepër se ai që ka bërë më shumë punë kishte në jetën e vetë sa punë të mirë. Atëri cili ishte mesazhi i kësaj hutbe? Një nga mesazhet i kësaj hutbe është që i madhi Zot kujtë më barrë xhenetin e shon e ka qartë si ja lecën të gjitha punit e kësa të njës, duke fillu në e falmja që është kushti kryesor i muslimanit, pas e më radhë si që në agjerimi, si që në haqji, si që është dieta punë, si shdo musliman e ka këte zemër, shon besimi, sepse shon po qenë musliman nuk besën asë madhën zëtë, asë hazë dhe më vetin si të dërgore ti e më radhë. Por, selam aleikum, Zotë i shpërblet për gjithë trajtimin e hytbës kësaj xhumaje, nëse është e mundur një përmbledhje të shkurtër, me fjalë shkurtra për gjithë hutben e xhamas. Nuk ka dyshim se ne tani jemi në fund viti dhe njerëzit bëjnë llogaritë e tyre dhe mendova që të jetë kjo hutbe xhumaje sot një tip përkujtimi për faktin se përveç se po mbyllim një vit për sa i përket botës materiale, faktikisht po mbyllim edhe një vit për sa i përket botës shpirtërore. Kështu që është mirë që njeriu të bëjë llogaritë mirë se ku është me Zotin e tij, ashtu siç mundohet edhe në jetën e tij materiale të shohë se ku ka llogaritë e tij me punët e dynjas, po duhet të shohim vështirësi kemi punën me Zotin dhe llogaritë tona në lidhje me çështjet e ahiretit. Sa të shpërblet. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La Muhammadun Rasulullah.